Se Big Brother? Ah, mas më thoi pik dobet e kam. Po iku Luizi i bie që mbyllët Big Brother, s'pesh se shef më një. Po iku Luizi, Sara, Vjolza, vin, ta them një laft të keqë. Iki në më Sara, Lori. E kom bo atë, 20.000 lekë e kom pagu. Me pa Big Brotherin. 24 orë aty. 24 orë, unë futë për krevat dhe me... Produksioni jo, se besoj se topin i vend Tritolin. E kupton ti? Kanë kaluar nominim Kiara dhe Olta. Kush me ndonë se del nga ato dyja? Me ndonë do dalë Olta. Do dalë Olta? Po. Se me ndonë se do dalë Olta? Po, këtë mendim kam. Ka dhenë më shumë, ka Kiara aty. Më pëlqejnë më shumë edhe kam të mendimin tim. Po le gabim. Se po mirë të shpunë. Jo e dhe logikë në punë, po ka mendimin tim. Po iku, po nga i Kjara ty i ku loja. Jo, më po si kënë edhe Kjara është aktiviste, edhe ajo jep aty. Qa jep? Jep. A ju dhatë pak në Luisi të mamë të ka e dhoma? Ku? Ajo dhoma që i mbyllën të dy atje. Lojë produksionit ishte aty. Po çfarë të bën ty që Olta nuk po luan mirë në krahasim me Kiara? Jo, unë atë kam për shtypin time tani. Do të thuaj që të shtunën Olta del. Po Olta del them. Të mendim kam. Del apo jo? Jo, jo, jo do. Ka thënë që fillim për Olta. Po iku Luizi s'ka Big Brother, se Big Brother ka pasur 20 vita, 10 vita, 15. Po si këtë radhë, kush e ben Luizi? I tha ajo, Arbana. Se tha do dalë, po dhe jo, tha Luiz, ta ti e krye fjallë, tha e gjithë Big Brother. Dhe aji logarin e bën mirë. Në qovë se fansat e mi, më duan mua, unë duhet jemi lumëtur. Për kë bëni ti, fote? Për Luizi. Sa ishë shqetsuar, po për shumë për këta jo. Si pas asaj që ke parë ti, kush do dalë nesë? Nise. Olta apo Kiara? As Olta as Kiara, Kiara si japin bilet këthimi, e një jam pajsaj. Qa thë tje? Jo rejsh ne, ta dini këte, ma e men. Qofshi mirë.